Jam në një lidhje të drejtë për drejtë me zotin Hajrullah Tërnava, ekspert sigurie. Zoti Tërnava, të përshëndes, mirëmbrëma. Përshëndetje, mirëmbrëma. Nuk e di, kam një problem me audion me zotin Tërnava, nuk e dëgjoj. Zoti Tërnava, edhe një herë? Po. Përshëndetje, përshëndetje, mirëmbrëma. Përshëndetje nga Tirana, kënaqësi që jemi së bashku. Ka të rrequr vëmendjen vizita e kryeministrit Kurti ditën e sotme në Veri. Vjen në një kohë kur edhe vetë Kurti, por edhe policia e Kosovës konstatojnë lëvizje në kufi të Veriut të trupave paramilitare, madje më të kualifikuar, më profesionist sa ata që shkaktuan sulmin në 24 shtator në Banjs. Ju si e shikoni këtë vizitë të kryeministrit Kurti? Lista serbe thot është bërë për të provokuar. Polisa e serbe e ka detyrë, me thonë që është provokim e të tjera. Si mund të vlerësohet kur një kryeminist i qeverisë të një shteti mos të vizitoj pjesën e veta në kufijtë e Suazës të Republikës Kosovës, do me thonë edhe që jenë dëbanuara me serbë. A ka shtetë në botë që është vetëm një nacionalitet. Prandaj, nësë jenë 3% në Kosovë serbë, e sidomos në atë pjesën e Veriut, ato 4 komuna duhet edhe ato të vizitohen dhe të funksionojnë ligjet e Kosovës, sikur që edhe veturat që ishin më parë të regjistruara ende me regjistrimet e Serbisë, tani në tërësi janë të regjistruara me targat RKS, Republika e Kosovës. Prandaj, vizita e kryeministrit apo edhe ministrave të tjerë që shkojnë, ajo është shumë legale dhe shumë do të vlerësohet si kontribut për ata qytetarë, sepse ky nuk ka shkuar për ndonjë keqje, përkundrazi, me u njoftue me hallet e derdhe të asaj popullate të aty në pjesëve që nëse ka nevojë edhe më ndihmu. Megjithatë, forcat e shtuara policore gjatë të kësaj vizite, sulmi i listës serbe edhe kundrejt Kforit edhe Eulex duket pak se në perceptim se xhori në pa se tensionet në veri të Kosovës janë ende shumë të larta, apo jo? Ju ndanit një ditë mendim? Ato tensione është e vërtetë se janë larta, se aty në tensioneve që janë ngrisin nivelin në atë lartësi i kontribuojnë shteti i Serbisë, i cili edhe matutje edhe pran asaj që kanë nënshkruar kapitulimin 1999 në Kumanov, që nënkupton që ajo pjesë e Kosovës do të qeveriset prej kosovarve, ata prapë se prapë të ndojnë me i majt ato situata tendencioze edhe konfliktin e përditshëm që me e bindë botën, më thojza se ato pjesë teritorit janë të Serbisë, gjatë që është për me u habitë edhe me u deshtu, kur në ato pjesë është e kjarë se në ato pjesë të Veriut sovranitetin e garanton Kfori i cilë o pjesë e NATO-s, prandaj ishte dashtë shumë ma heret, shumë ma mirë, e jo me ushtu ka shumë që 25 vjetë, me umaj kjo gjendje e tilë konfliktuose. E kur e kemë të kjarë sulmin që e bërën me 24 shtator 2023 që krejt bota e kuptoj që ishte sulmi armatosur ndaj Kosovës dhe teritorit saj. Po, zoti Tërnava, çfarë dini ju për këto grupe paramilitare cilët qarkullojnë në veri të Kosovës, publikuar edhe nga kryeministri Kurti, por gjithashtu edhe nga një qendrim zyrtar i policisë Kosovës? Çfarë janë ato? Po, ato janë të dedikuara realisht të përgatitura prej qeverisë Serbisë, sepse Serbia, sigur që dihet, udhëheq politika nacionaliste. Mu ky kryetar, Vučići, ka qenë edhe në qeverisën e Miloševićit, ministër i tij, të asaj kohë qeverisë, dihet kush ka qenë Miloševići, që i tëri në atë kohë boni lufta me Republikat e Jugoslavisë dhe arriti me shpërnda edhe me bo copë me copë atë shtetë Jugoslavisë. Prandaj, tani Vučići vetëm me këto politika nacionaliste mundohet me majtë vetën në pushtet dhe me bindë popullin e Serbisë, sepse ajo është nacionalisti që imbroni interesat të Serbëve dhe kufijtë e saj. Për ndryshe, drejt për zdejt, në politikat të tina ka ndikim edhe
politikat ruse agresive që po ushtrojnë dhe që po bëhen ndaj Ukrainës, e kur Serbia dhe në kaluara nëse analizohet historian të mirë din këtë, së është e krijuar prej Rusisë dhe në këto teritore që është tani, është para shinda vjetve e ardhën, sepse këto teritore kanë qenë të lirëve për ndryshe, kjo është një ditur që historian të din këtë morë. Prandaj, me këto politika, tenton edhe matutje të arrija të qëllimit e veta të përvecajat të fjesë të veriut, po për ndryshe, fuqia e mëdha që është numër një në botë, Amerika me NATO, me shtetet e NATO-s, është tu vepru drejtimin e saj, është edhe nga pak duke ledhatue Serbin që me dëshmue se nuk është, nuk jenë qëndrimet e Amerikës armisore ndaj saj, sepse Serbët e konsiderojnë ato shtetin armik, sepse i ka bombardue në të nëndën. Pra ndaj, e tolerojnë Serbin me i bo edhe do te i kalime, do sillet vrashta, për hirta saj që me arrit një marveshje, si kur që arrit marveshja pajtimit, e cila o është arrit e nohër, pra ndaj, jetësimi saj tentohet të arrihet edhe të jetësohet ajo marveshje si pajtim e ta shumë do të arrihet ajo qëllim apo jo nga pola e shteteve demokratike që është krijuar ajo marveshja franco-gjermone e ohrit. Po, Zoti Trnava, doja të pyesja fakt përsa i përket të takimit të paralajmëruar nga presidenti Vučić, por edhe nga Dodik në datat 5 dhe 6 maj në Mosgaboj do të merren vendime të rëndësishme për botën serbe. Nuk e di, çfarë informacione keni, çfarë pritet që të ndodhë në këto ditë të majt? Po, kishte me qenë befasi e madhe që nëse vendosen gjana të mira për Evropën, për shtetet e Ballkanit që janë të izoluara 50 shtete, prandaj nëse veçplitëse do të ndodhin të arritura të mira, nënkupton që ndoshta i politika serbe do të pajtojnë dhe do të jetësojnë atë marrëveshjen e ohrit. Në të kundërtën, unë jam skeptik sa i përket asaj marrëveshje që do të jetësojnë në këtë kohë, por në të kundërtën ata muj me acarua situatën edhe matutje, sepse politikat e tyne janë të tilla që me gjitha shtetet, veç një shtet i Jugoslavisë fare ka ekzistuar atëre, janë konflikte edhe me asnjë një shtet për i tyne nuk i kanë marrëdhënit e mira. Prandaj, dhash Zoti edhe u jetë soft ajo marrëveshja e ohrit edhe në qelen rrugë të të gjitha shteteve për bashkinë evropiane që kishte me qeni një proces, i proces i pritur edhe i dëshiruar. Qartë, Zoti Trnava, të falenderoj shumë për këtë komunikim. Të urojmë mbrëmje qetë. Faleminderit, respekt.